Këtu nuk është shqetësimi 43 shqiptarë që ta përfundoj. Këtu nuk është shqetësimi 43 shqiptarë të arrestuar. Tu shqetësimi të 375 milionët sa ishte pjesa shqiptarëve dhe si kinezi i solin Shqipëri. Po kur merë numrin e shqiptarëve në raport me pse ka rënë në një moment dhe kuptojmë pse ka rënë euro në Shqipëri. Se përderisa vetëm nga këta mund të jem fut 200 milion euro ose 180 milion euro ose bëja më dhe 75 milion euro. Kur vetëm nga një grup i vogël futet një shifër e tillë, po sa grupe tjera ka? Dhe këto janë ato tronditit. Ky është shqetësimi. Ju se shqiptarët do arrestohen, do arrestohen çdo muaj, çdo ditë, kaq. Sepse shpresa në këtë vend ka humbur e të rinjve dhe logjika e tyre është shidrog se nuk ka asnjë lloj mënyre tjetër për të jetuar. Mund vjen keq e them në këtë lloj forme, por mund t'i bëjmë ndonjë çfarë do bënin të gjithë 22 vjeçarët, kur kusht nuk shkon në një punë me 400 ose 500 euro muaj, kur gjen një treg të tillë, do të realizojnë të aktivitet. 7, 8, 9, 10, etj. Jo, për ta mbyllur tani ka. Ajo është shumë e bukur, po do kam përshtypjen do diskutojmë në një moment tjetër sepse ka realisht shumë për të thënë dhe për atë pjesë. Avokat, referuar kësaj që ne dëgjuam në insert, kësaj që shpjegoi Koli gjëre gjatë, kishin dhe baza në Shqipëri. Përse do duhet që një rrjeti ndërkombëtar pra të kishte edhe baza veprimtarie kur kryesisht tregu i kësaj droge është Evropa? Tani duhet kemi parasysh një gjë. Është e vërtetë që është Evropa, nëse do bëjmë në kuptimin e standardit, pra që ekziston Koli e di shumë mirë. Kryesisht kokaina vjen nga Amerika Latine. E tha shumë mirë Sokoli, nga vjen Kolumbia, tashmë Bolivia, po ndoshta edhe vende të tjera. Ka një diçka që të paktën nga të dhënat e fundit antimafes italiane, disa herë ky lloj organizmi ose ky lloj organizimi që është në Europë ndryshon edhe po themi ato rrugët e veta. Rruga më klasike është në Spanjë, Belgjikë dhe Holland. Kjo është rruga më klasike për të ardhur, rrugë detare. Kohët e fundit fatikisht pse Italia ka marrë një ose mirë themi një rëndësi të veçantë, sepse kemi dhe zbarkime ose mirë hyrje po në rrugë detare në Bregdetin Tiren. Pra këto dhënat e fundit që ka antimafi italiane. Dhe shqiptarët normalisht më përmet Dipizën fatikisht, që është pika po themi më afër në kuptimin e Bregdetit Tiren, po edhe në vende tjera. Nuk është vetëm problemi tashmë për ta marrë, për ta shitur, ku tregu më i madh normalisht është Italia, por dhe jo vetëm, po themi po e marrim gjithë Europën. Pasi ti ke këtë lloj profiti, këtë lloj të ardhësh nga ky lloj, në thojzën po e quaj këtë lloj biznesi, pra të kokainës, diku më pas do duhet të gjendet ajo lloj hapësire në mënyrë për ta pastruar këtë para. Pra, qartë. Në Itali është pak më e vështirë për ta bërë gjë të tillë. Akoma vazhdon Shqipëria, pak më vështirë se sa në vitet e kaluara, vazhdon që tjetë, po themi, një treg, pikrish për këtë loj të ardhurash, të cilët vinë në mënyrë padikshme pra nga kokaina, nga droga, po e marrë në përgjithësi. Dhe Shqipëria akoma është, sidomos në sektorin e ndërtimit, ku vazhdon dhe pastrohen, për mendimin tim, është vazhdon tjetë një lavatrice e para sëpisët, dhe nuk është sot. Ndoshta thash mund tjetë komplikuar pak, por ky lloj aktiviteti, ky lloj biznesi në thojza në Shqipëri vazhdon. Pra ka akoma, është një shtrat akoma Shqipëria për ta futur këtë lloj paraje në punë. Pastaj ky lloj mekanizmi, siç e tha dhe Sokoli, që mjafton një kinez apo mënyra të tjera pastaj se si do të vi që të pastrohet pra kjo lloj paraje, un besoj që është vështirësuar pak në Shqipëri, por jo sa që të mund të ndaloj pikrisht ky lloj procesi. Do vazhdoj akoma për mendimin tim. Ju e shikoni që jo çdo gjë kalon në kanale bankare, jo çdo gjë kalon në mënyrë të pastër, po themi në kuptimin, pra ai kanali bardhë që ne e quajmë në kuptimin e transferimit të paras. Kështu që Shqipëria pikrisht është një vend i cili akoma pra ka akoma hapësira për të pasur baza. Ka akoma hapësira absolutisht për të pasur. Më bëri përshtypje një shpjegim që bëri Koli në lidhje me pjesën se çfarë ndodh në këtë lloj mega operacionash para në rast konkret. Absolutisht mund të jetë pikrisht edhe janë të përgjimit të Sky ICC në mënyrë absolute, por jo vetëm. Tek ne ka një diçka. Atje realisht shikohet një mega operacion dhe dihen se kush janë rezultatet. A mund të bëj një paralelizëm me atë çfarë ndodh këtu tek ne? Sepse edhe ne jemi treg, ndoshta i vogël, por shumë e rëndësishëm.
pse e tham ato që duhet të ndajmë, kush janë organizatorët, kush janë koka e këti, po themi, këti biznesi, rrjeti, dhe kush janë ata të veglit, ato spacatorët e veglit, fatikisht në teren. Kemi gjuar gjithë këto kohët e fundit që ka një aksion i tituluar Tempulli. E keni gjuar gjithë besoja për jo. Qëfar ka bërë kë? Janë me qindra, me dhjetra, të cilët janë arrestuar. Por janë arrestuar vetëm këta shpërndarësit. Si ka mundësi kjo lloj hetimi, ka qëndruar vetëm te kjo fash. Si nuk ajo të ta shpjegoj. Si ka mundësi që nuk ka një hetim qoftë edhe me metoda speciale, për të arritur nga ky shpërndarës i vogël, për të arritur tek ai tjetër që e shpërndan, pra që ai që e merr, kush është koka e këtij, kush i furnizon. Dhe më pas përpar, po ky që e furnizon, nga ai vjen këtij me zotëri. I vjen nga Italia, nga i vjen në rrugë toksore, në rrugë detare, si vjen kjo? Kemi arrestuar me qindra, nuk kemi asnjë kokë të madhe. Kemi vetëm këto qyqare të vegjël, por të marrë dhe rastin e Durrës se ka goxha, që janë vetëm këto spasatorë të vegjël. Nuk ka asnjë lloj. Dhe këtu për mua hetimi ose bëhet me dashje pikërisht i sumuar dhe nuk vazhdohet hyjet aty ku janë, ose për mua është policia absolutisht e implikuar pikërisht për turta. Di pse? Sepse këta spasatorë, këta shpërndarësit e vegjël, këta janë deri diku të njohur nga ana e policisë. Në një komunitet caktuar, në një njësi administrative caktuar, në një lagje caktuar, e di shumë mirë ai zonës, e di shumë mirë ai shefi. Se kush shpërndan drogën në lagje, absolutisht. Dhe në momentet caktuara kur i kërkohet, do duhet bëhet kokë turkë në njëri, 1 2 3 5 dhe vazhdojnë të tjerat. Del ai, hyn, del, më thit tash. Konkretisht si është implikuar policia po më thoje? Ja pra, është implikuar sepse në rastin konkret nuk vazhdon, pra ky lloj hetimi do duhet vazhdojë dhe të ruhet duke edhe duke infiltruar për të parë ku e merr, pra ku e merr ky? Ku është interesi? Në momentin, po ky pra është interes, kjo është interes, e thjesht do duhet bëjmë këtë show-n e madh që po kapë me qindra djem të ri, po themi madje disa janë edhe kanë qenë në moshë minore, me të drejtën 17 vjeçar, 16 vjeçar, të cilët realisht janë ata të vegjël që e kanë këtë pjesën të punës së përditshme në diçka të tillë, po nuk shkojmë tek kush e ka në rrjetin. Ky lloj rrjeti dhe ky lloj organizimi, kush janë këta që e bën këtë? Merreni të gjitha dhe për këtë i sfidoj, merreni të gjitha të dhënat në gjitha gjykatat e Shqipërisë, të gjitha ata që janë arrestuar, dënuar tashmë shumica në operacionin Tempulli, nuk ka asnjë kokë e madhe, në mënyrë absolute. Janë vetëm shpërndarës të vegjël. Kjo e bën diferencën e atij hetimi midis Shqipërisë dhe Italisë. Italia krijon ato piramidën. Edhe thotë, këta janë këta të veglit, si shta koli, për javë dalin për jashta. Ato punë. Kurse ne bëjmë kurse nuk është problemi dyra, ato janë pasoja. Pra ne bëjmë kundër. Ti duhet shkosh tek shka, kush janë ata të cilët i furnizojnë dhe pikërisht ato që furnizojnë nga vjen kjo dorë e madhe. Avokat nuk din të shkojnë apo nuk. Jo, nuk duan. Ta i them me bindje, nuk duan të shkojnë deri në fund kësaj situate. Nuk duan. Pamarsisht tregu të vogël që ne mund kemi se në Shqipëri jetojmë, por është tregu. Fatkeqësisht, po, unë mendoj të paktën po marr në kuptimin. Shqetësimi i madh. Por numrin e popullsisë mund të shqetësim i madh, kam pa diskutueshme. Shiko do thosha diçka apo kur ta përfundonit në. Jo, kam përfunduar, pra këtu e kisha, kush është dallimi midis hetimeve pra dhe kjo tregon të jetë vetëm thjesht nga padia, deri diku mund të vendosim ato po themi pikpyetjet tona, por nuk është vetëm nga padia. Për mua nuk është dëshira, nuk është vullneti për ta bërë deri në fund këtë lloj operacioni ose këtë lloj hetimi, i cili do të nxjerrte se kush janë shkaktarët e vërtetë dhe kush janë përgjegjësit e vërtetë të këtij trafiku apo të këtij rrjeti kriminal. Brenda Shqipërisë. Absolutisht, brenda Shqipërisë po flas. Sigurisht.